Argumentin se taksat në vend janë ulur për 91% të bizneseve, kryeministri Rama kërkon ta ilustroj kështu. Si biznes të trapër të vitit 2016? Sa e kemi zgjyrë me? Zgjyrë, vit në parë ka qenë rreth, kur e kam hapur, në 2016, ka qenë rreth 2 milion lektarë. Ka vazhduar në 5 milion, vitet pasarte, tash jam aktualisht tek 9, gati 9 milion lekë. Sigurisht që tash tihum me këtë ulje të patimit fitimit, ka 5%, automatikisht i bie që unë pagoja 13 milion lekë, 13.5 milion lekë tatim, me këtë ulje, ulje 39 milion dhe pagoja 34 milion. Janë 11.000 biznese sot në vend, të cilave janë lehtësuar taksat, si pas kryeministrit. Një gjë që nuk e ka asnjë vend i rajonit, por që e të bëjmë sepse duhet të stimulojmë punësimin, duhet të stimulojmë këto investimet e brëndshme për të marrë një makineri më shumë, për të shtuar një linjë, për të marrë një mjedis më shumë. Para këto me të cilat bizneset investojnë në infrastrukturë dhe kapital njerëzor, duke sjellë shërbim më të mirë dhe paga më dinjitoze për punonjësit, përfundoi kryeministri Rama. Thank you.